kur perëndimorët erdhën në trojet tona. Ne kishim Kur'anin, drejtësinë dhe tokën ndër këmbët tona, kurse ata nuk kishin asgjë. Neve na zuri një gjumë i rëndë dhe u përqanë, por ata u bashkuan. Por i hapëm sytë, në duar tona nuk kishim as Kur'an e as drejtësi, kurse në këmbët e tyre ishin tokat tona. Me sheku e me mileniume vazhdojnë lojrat e fshehta djallëzore të fuqive të mëdha kundër islamit. Me qenë se plani afatgjat i Britanisë në bashkëpunim me shtetet e tjera evropiane, ishte që ta shkatroj kalifatin islam. Pas mundimeve dhe përpjekjeve të mëdha, i arritën qëllimin. Por si, në përmjet infiltrimit në radhët e muslimanve dhe duke i përqarë me ide të ndryshme, si medhebizmi, shiizmi, sunizmi, selefizmi, sufizmi, e tjerë. Britania ishte baza e së keqes, e cila bënte planet të jashtëzakonshme për ta eliminuar superfuqinë atëhershme, perandorinë osmane. Shumë tentime kishin, lloj-lloj lojra të ndryshme i provuan, por më në fund i adolën që të na përqajnë edhe deri në grimcën më të imët. Sot ne muslimanët nuk kemi lider, jemi të përqarë në qeliza, dhe hoxha i një xhamie e mallkon hoxhën tjetër. Shoqëria jon hyn në konflikt gjoja se ky është në të drejtë apo ai tjetri. Betohem në Allahun, përderisa ne qëndrojmë të tillë, asnjëherë nuk do të arrijmë sukses dhe progres në jetën tonë. Do të jetojmë pa asnjë qëllim, të udhëhequr çdo herë nga dikush, pa të drejtën e mendimit, të shkelur dhe të shtypur. Të jesh i mirë dhe i drejtë nuk mjafton, por duhet të jesh edhe aktiv. Sikur që të këqind munden të qëndrojnë aktiv në qëllimet e veta, edhe duke e ditur se fundi nuk e sjell dobi, por prap me mishe me shpirt luftojnë të mirën. Por unë dhe ti, o musliman, që musliman do të thot paqedashës, e mumin do të thot më i sigurti, ku jemi ne, çfarë ka ndodhur me ne, nuk hyhet në xhennet duke qëndruar në shtëpi edhe duke i përsëritur nganimi salavate në dit, as edhe duke i falë 50 kohë të namazeve në dit, por duhet të garuar që ta ndalojmë të keqen. Muhammedi a.s. deri në 40 vite jetë, ishte El Emin, njeriu më i sigurt në Mekke. Të gjithë silleshin shumë mirë me të dhe e respektonin. Por çka ndodhi pas të 40-tave? Ajo që Muhammedi a.s. edhe pse ishte i mirë, por ishte pasiv. Nuk e kundërshton të keqen, derisa i erdhi shpallja dhe filloi të thret në emër të Allahot. Atëher ai El Emini, u shëndrua në njeriun më të padashur në Mekke. Të gjithë e mallkonin, shumica e luftonin dhe u bë i huaji i shoqërisë së vet. Por ai me këmbgulje dhe mbështetje në Allahun, arriti që ta ndryshon një popull ignorant, madje edhe formoi civilizimin islam, që do të vazhdon deri në ditën e gjykimit. Do me thënë sunet qenka të formojmë civilizime me anë të vepruarit në të mirë, por në mënyrë aktive, duke e ndaluar të keqen, edhe pse kjo do të jetë e rënd, sepse e vërteta është e hidhur. Viti 1710, një konferencë që u mbajt në Angli, me pjesëmarrje të diplomatëve dhe klerikëve nga Franca, Rusia si dhe Anglia. Tema ishte si të përqahen muslimanët dhe të largohen nga feja e tyre, me vetë dëshirë. Sidoqoftë, përfundimet e arritura në mbledhje u ekzekutuan në teren nga agentët të trajnuar posaçërisht për këtë gjë.
U nisa nga deti, drejt Stambolit, në qendrën e kalifatit të islamit. Përveç detyrës sime kryesore, kisha edhe një detyrë tjetër. Duhej të mësoja turqisht, arabisht dhe persisht shumë mirë. Unë jam agenti britanik, Hemfer. Emri im në këtë mision është Muhammed. Kurse misioni im është që t'i përçaj muslimanët dhe t'a shkatroj kalifatin islam. Edhe me të vërtet ashtu u bë. Anglia me spionët e vet arriti që të fusë përçarje mes muslimanëve dhe e dobësoj kalifatin prej brenda, që më vetëm emri kalifat i kishte mbetur. Hapi i parë ishte që ky agent të vendoset në vendet e muslimanëve në mënyrë që të mos vehet në dyshim. Për këtë duheshte që ta mësoj islamin dhe disa shkencat e islamit mirë. Gjatë qëndrimit të tij sikur nxënës tek Ahmed Efendiu, ai filloi të zgjeron rrethin e tij. Të gjithë më e njihnin si Muhammed, njeri i ri, shumë i devotshëm dhe i dishëm. Pas 6 muaj u vendosa në qytetin Basra të Irakut. Aty kishte arab musliman sunit dhe shiit dhe shumë pak të krishter. Fillova të punoj tek një zdruktar me një pak të vogël. Zdruktari ishte Abdurizaj, një shiit nga Horasani. Për çdo ditë tek ky vinin shiit nga Irani dhe bisedonin për çështjet politike kundër kalifit në Istanbul. Te ky zdruktar, gati për çdo ditë vinte një djalosh i ri, i veshur me petka të bukura dhe që fliste turqisht, arabisht dhe persisht. Emri i tij ishte Muhammed bin Abdul Wahhab Najdi. Ky djalosh ishte sunit, mirë po kishte raporte të mira me shiitët. Ai refuzonte 4 mëdhëbet islam dhe mbante mendimin që muslimani nuk duhet t'i përket asnjë grupacioni apo sekti. Ai përveç kësaj i nënçmonte dietarët e periudhës së tij. Ma dje edhe shprehi me plot mlef ndaj fjaleve të Ebu Bekrit dhe Omerit. Atë që e kërkoja, gjeta të ky djalosh. Me njëherë u vura në punë që t'i bëj kurth dhe t'a manipuloj me mendimet e mija. Krijova miqësi shumë të ngushtë me të riu nga Nejdi. Gjithnjë po e lavdroja. Një dit, duke e lavdruar i thash, ti e më i lartësuar se Aliu dhe Omeri. Të ishte gjallë pejgamberi alayhiselam. Nuk do t'i kishte zgjedh ata kalif, por t'i kishte zgjedh ty. Ti e dietari i vetëm që do t'a përhap islamin e vërtet. U gëzua dhe e pash në syti e ti, se po hynë të dal nga dal në kurthin tim. Si do qoftë, a i filloj t'i mirpriste pikpamjet e mija për t'a treguar veten si një revolucionar dhe për të fituar më shumë besim. Njëher i thash, gjihadi nuk është farsë. Pas disa kundërshtimeve e binda. Mande prap pas një kohë i thash, martesa muta është e lejuar. Prap më kundërshtoi dhe më dha argumente nga Omeri. Por unë i thash, a Omeri e din më së miri apo ti? Edhe pse Omeri vetë ka thënë, pejgamberi alayhiselam e ka lejuar, unë e ndaloj. Kështu u bind. E pash që pika e tij e dobët është tek femrat. Dhe e përdora bisedën tonë të fundit që ta shtyej të bëj zina a moralitet, duke u arsyetu me martesën muta. Prap u bind, dhe pasi që u bind, kërkova nga agjencioni angles, që ta dërgoj një femër e cila do të paraqitet si muslimane. I adham emrin Safie. Kjo femër e manipuloj atë shumë vehabin, sa që ki filloj të pranon edhe alkoholin, ma dje dhe tha, nuk është endaluar nëse pinë, por nuk dehesh. Një dit i thash, agjërimi nuk është farsë, është sunet. Më kundërshtoi dhe i thash, po feja është pastërtia e zemrës, paqja e shpirtit dhe të mos stacionosh të drejtën e ndokujt tjetër. A ka thënë profeti se feja është dashuri? Namazi nuk është farsë, por përmendja Allahut është farsë, i thash. Në Kur'an, në surën Taha, ajeti 14, thot, më përkujtoni me lutje. Edhe ai me të gjitha këta mendime u bind dhe i pranoj. Më nuk kisha problem me vehabin. Ai ishte shëndruar në kukull në duart e mia
bashkë me Safien. Tashti ishte koha që ta zgjerojmë planin ton. Pasi që kaloi një kohë, ju afrova Vehabit dhe e gënjeva që e kampanje ëndër me pejgamberin. Pejgamberi më tha që Vehabi do të bëhet një person shumë i madh. Ai do ta formon një grup që turma do të garojnë që të marrin pjesë në atë grup. Pasi që ja shpjegova ëndrën e rrejshme, u gëzua shumë. Më shtyu të betohem dhe unë u betova disa herë, gjersa më besoi. Pas kësaj dite, Vehabi vendosi ta formoj një grup që sot njihet me Vehabizmin. Idejt e shtremuruara të Vehabive të përgaditura nga Britanikët u futën në funksion nga ana e Muhammed bin Abdul Vehabit prej vitit 1737 në Nejd. Shumë gjak muslimanësh u derdhën nga ana e emirit të Derijes, Muhammed bin Suudit. Vehabit thanë që gjithë gjyshërit e tyre janë të pafe. Ata dogjen libra të fikut, tefsirit dhe haditheve. Kurani u keq interpretua si pas mendimeve të tyre. Ata thanë që ne jemi hambeli për të mashtruar muslimanët. Disa nga besimet e Vehabive janë: Zoti është një qenje materiale. A i ka një dorë, fityr dhe gjihad. Kush përcjell njërën nga katër medhhebet bëhet i pafe, qafir. Kush nuk është Vehabi, është qafir. Është haram të vizitosh varet e profetit dhe sahabeve. Kush e bën ndërmjetësues pejgamberin, bëhet qafir. Bëhet i dhujtar ai që betohet në dikë tjetër përveç Allahut. Profeti i parë është Nuhu, jo Ademi. Ademi, Idrizi dhe Shiti nuk janë profet. I mohojnë hadithet nga sahabe dhe studiuesit. Në mesin e muslimanve filluan të nxisin racizmin dhe nacionalizmin dhe tërhiqnin vëmendjen e tyre në heroizma dhe gjihad. Pa tjetër duhet cekur se në atë periudhë nuk ishin vetëm Vehabit që bën përçarje, por Vehabit ishin njëra ndër themelet dhe shkaqet e përçarjes, që më vonë si kur zjari që e kaplon malin, i kaploj tërë teritoret islam. Loja e anglezve ishte shumë e qartë, me që ekzistonte edhe një pale cila sunitët i quan të qafir, shiitët ishin grupi tjetër që duhet të ndizen. Dhe ashtu ndodhi, duke i përdorën ngjarjet e Kerbelas, vdekjes së nipave të pejgamberit alayhiselam, dhe duke i ofenduar sahabet e shquar, u ndez zjari i pashueshëm me sunitëve dhe shiitëve. Më në fund plani i parë shekullor u realizua. Tashti ishte koha për planin e dytë. Islami të bëhet i moderuar apo i butë dhe dal nga dal të harohet. Bashkëpunimet mes Francës, Rusisë dhe Anglisë bëhet për të shkatruar botën islamike brenda dhe jashtë. Kjo në vitet e 1700 ishte kështu, por edhe sot është njëjtë, asgjë nuk ka ndryshuar.